Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do të flasim për dhikret dhe lutjet të cilat lezohen në teshehud. Pa qëllimi me teshehud është ulja në namaz. Rreth dhikreve, pra që thuhen në teshehud, janë transmetuar dhe janë përcjell disa hadithe. Dhe kanë ardhur spari sa i përket teshehudit, kanë ardhur forma ndryshme. Edhe pse gjitha janë të parafrata me njëra tjetrën. Prandaj gjitha janë të lejuara edhe të lehtëshme të thuhen në namaz. Për këtyre formave është hadithi që u transmetuar te Muslimi, pra Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhuma, i cili tregon thotë kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna at-tashahhud kama yuallimuna as-surata min al-Quran. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na mësonte teshehudin ashtu siç na mësonte surat e Kuranit. Fa kana yaqul, andaj thoshte në teshehud bejan sa thoshte at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Tahiyatet do thot përshëndetjet e bekuara, lutjet e mira janë për Allahun. Assalamu alayka ayuha an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja qoftë mbi ty o i dërguar dhe mëshira e Allahut edhe bekimet e tij. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Salami qoftë mbi neve dhe mbi robërit e Allahut të mirë. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Po ashtu në dy sahihat transmetohet prej Abdullah ibn Mesudit, i cili thotë: Kunna idha sallayna khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam qulna assalamu ala Jibril wa Mikail, assalamu ala fulan wa fulan. Thot kur fillimisht kur faleshim pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra në teshehud, thashim selami qoftë mbi Jibrilin, mbi Mikailin, edhe mbi filanin edhe filanin, do i kam përmend me emra. Faltafata ilayna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, thot atëri mas namazit i dërguari Allah u kthye nga ne dhe tha: Inna Allah ta'ala huwa as-salam. Vërtet Allah subhanahu wa taala është vetë selami, pra ai që jep paqe dhe siguri. Pa pejgamberi të Allah subhanahu wa taala se jetim është as-salam. Fa idha salla ahadukum falyakul. Prandaj thot kur të faleni ose kur të falet dikush prej juve le të thot namaz at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Përshëndetjet janë për Allahun, salavatet, domethënë lutjet dhe fjalët e mira, veprat e mira janë për Allahun, që na më shpjegoj më poshtë. Assalamu alayka ayuha an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Pastaj ka vazhduar pra selamin e tahiyatin, që është lezuar malat deri në fund. Thot fa innakum idha qultumuha asabat kullu 'abdin salihin fi as-samai wal ard. Kur të thoni teshehudin këtë formë, atëherë kjo lutje juaja e godet ose i shkon çdo robi të mirë të Allahut subhanahu wa taala që është qiell edhe në tokë. Pra edhe me legve edhe besimtarët mirë që janë tokë, i shkon do thot lutja kur thonë assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Pastaj pasojna, pejgamberi ka thonë son shahadet në ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kanë edhe forma tjera të teshehudit. Mirë, po forma më e plot është kjo e Ibn Mesudit që sapo e lexuam. Edhe kjo është do thot forma më e mirë dhe më e plotë se çdo formë tjetër që është transmetuar sa i përket teshehudit. Qoftë forma e Ibn Abbasit që e lexuam më lart apo hadithe tjera që janë transmetuar në këtë temë. Pse është kështu? Kto as shpjegon më së miri Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroti, i cili thotë li anna tashahhud Ibn Mas'ud yatadammanu jumlan mutaghayyira wa tashahhud Ibn Abbas jumlatun wahida. Për arsye se teshehudi që u transmetuar për Ibn Mesudit thonë vetën e tij përfshin edhe përmend fjali të ndryshme që dallojnë prej anës tjetrës, kurse teshehudi Ibn Abbasit llogaritet me qenë fjali e vetme. Ta çka do të thonë, çfarë është kuptimi i këtyre fjalëve të Ibn Qayyimit? Pra e pam që te teshehudi Ibn Mesudit fjalët janë bashkërenditur me lizën dhe wa at-tahiyatu lillahi wa salawatu wa at-tayyibatu. Prandaj secila prej këtyre fjalëve tregon një lavdrim apo lavdat veçantë për Allahun subhanahu wa taala. Pra përshëndetjen për Allahut dhe lutjet i takojnë vetëm Allahut dhe të mirat, pra i takojnë vetëm. Atë teshehudi Ibn Abbasit e pam që gjitha këto pro kanë ardhur
bashkënditura pa këtë lidhëzën dhe. Prandaj ajo llogaritet si një fjali e vetme. Pa llogaritet sikurse një fjali e vetme. Prandaj për këtë arsye, po dietarët e kanë sqaruar gjithashtu që po për fjalët e Ibn Kaimit që forma më e mirë, më primare, po më parsorë thuhet edhe më e plotë edhe e përkryer është kjo forma e Ibn Mesudit. Gjithashtu kjo është ajo forma që është e njohur edhe do thotë e kanë përdorur ose e kanë preferuar shumica e dietarëve. Po edhe nga aspekti i zinxhirit hadithit, kjo është forma më e saktë që është transmetuar për pejgamberin sa po forma të teshehudit më e saktë është kjo që u transmetuar për Ibn Mesudit radhiyallahu anhu. Prandaj Tirmidhiu Allahu mëshiroft pasi e transmeton këtë hadith thot hadithu Ibn Mas'udin qad ruwiya anhu min ghairi wajh wa huwa asahhu hadithin ruwiya an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi at-tashahhud. Hadithi Ibn Mesudit është transmetuar në shumë rrugë. Prandaj thot është hadithi më i saktë që është transmetuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam sa i përket teshehudit. Wal amalu alayhi 'inda akthari ahli al-ilm min ashabi an-nabi wa man ba'dahum min at-tabi'in. Ata shumica dietarë kanë punuar me këtë hadith. Prej sahabeve edhe pastaj tabiinëve dhe dietarët që kanë ardhur pas tyre. Po sidoqoftë që është më lart njeriu pra i lejohet me zgjedh cilën do prej këtyre teshehudeve që u transmetuan hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe me punu me to. Po me cilën do që të punon është e saktë dhe e lejuar. Pastaj sa i përket kuptimit të këtyre fjalëve, kur themi at-tahiyatu lillahi, at-tahiyat është shumë si tahiyya që gjithsesi do thotë përshëndetje. Mirë, po këto kuptimin e ka ato madhërimet e respektimet gjitha i takojnë Allah subhanahu wa taala. Po çfarë do qoftë formulimi, qoftë ai madhërim apo lavdërim ndaj Allahut subhanahu wa taala, po gjithashtu edhe format edhe gjendjet e ndryshme përmes cilave njerëz e madhrojnë Allahun subhanahu wa taala, siç është rukuja apo sejdja apo çdo për ulje dhe nënshtrim ndaj Allahut subhanahu wa taala, gjitha këto madhrime dhe lartësime dhe lavdërime për Allahun i takojnë vetëm Allahut subhanahu wa taala. Allah është i vetmi që nuk ka ortak edhe që i meriton këto përshëndetje për këto lavdata dhe këto madhrime. Pastaj kur themi lillahi, janë për Allahun, kjo i përfshin ti kuptime. Po janë për Allahun nga se Allahu i zotron ato, po gjithashtu edhe Allah i meriton ato. Kur themi was salavatu, gjithashtu edhe salavatet, pra i takojnë Allahu subhanahu wa taala, për qëllim janë disa dietar ka thonë salavatet namazet e njohura. Ka se në gjuhën arabe, pra salavat është shumë si salah, e salah është namazi i cili është ligjësuar për neve me falë që ka ruku, sejdë dhe kështu me radhë. Mirë, po disa dietar ka thonë këtu përfshihen edhe duaja. Ka se në gjuhën arabe es-salah i thonë lutjes. Për gjithsesi, es-salatu është lutja. Prandaj kur themi es-salavatu, pra salavatet janë për Allahun, për qëllim janë namazet, gjitha namazet që i falemi, po ashtu do thotë edhe lutjet, gjitha lutjet edhe duat që i bëjmë janë për i takojnë Allahut subhanahu wa taala. Allah i meriton. Po nuk na lejohet asnjë prej këtyre namazeve apo prej duave dhe lutjeve tona t'ia drejtojmë dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Wa tayyibatu këto është mbiemër apo cilësi, të mirat. Çka është për qëllim të mirat? Po për qëllim janë fjalët edhe veprat e mira. Pra fjalët edhe veprat e mira për mesela njerëz afrohen te Allahu subhanahu wa taala i takojnë pra vetëm Allahu subhanahu wa taala. Edhe nuk na lejohet që mu afrohet dikush tjetër me këto fjalë dhe vepra të mira veç se te Allahu subhanahu wa taala. Pra Allah është ai vetëm i cili meriton që me çdo fjalë apo vepër të mirë ne si robër të afrohemi te ai. Pastaj thot assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selami qoftë mbi ty o i dërguar, o te i dërguar dhe mëshira dhe bereqet apo bekimet e Allahut. Kjo është lutje për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra lutim Allahun që Allah më dhon selam, pra më dhon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam selamet, paqe, selamet, siguri. Po ashtu më dhon mëshirë edhe më dhon bereqet, më dhon bekime të shumta. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai i cili lutemi për të. Dhe nuk na lejohet me lut pejgamberin sallallahu alaihi wasallam siç veprojnë disa do thotë sekteve të humbura të devijuara që i atribuohen Islamit. Pastaj thot assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Selami qoftë mbi neve dhe mbi gjithë robërit e mirë të Allahut. Pra këto spari njeriu lutet për vete, pastaj për gjithë besimtarët. Që është e pa për hadithet qofshin, do thot për banorëve të qiellit, po për mlekëve, po për banorëve të tokës,
që janë për besimtarët dhe robërit të Allahut, lutet që Allah më dhon selam, për Allah më dhon paqe, siguri, selamet për çdo të keqe, për çdo dëmi, për çdo smundje, për çdo mangësi e kështu me radhë. Po këto beshohim që janë vërtet fjalë dhe lutje për mbledhse që janë transmetuar për pejgamberin sa që do të pranaj kam mësuar me thonë në namazin tonë. Disa dietar kur e kanë shpjeguar këto, pra kjo është transmetuar ose këtë fjalë ka transmetuar Ibn Hajeri për Bejdavit, ka thonë që pejgamberi sa këto spari na kanë mësuar neve që me veçu ato me këtë lutje, me këtë dhikr. Po spari me lut Allahun që atij më dhon selam. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Po shkak të pozitës lartë që ka pejgamberi sa dhe drejtës madhe që ka ndaj neve, pasi besimtar. Po pejgamberi ka drejt ndaj neve më shumë se sa çdo kush tjetër pejkesave. Prandaj spari do të më lut, po ka drejt ndaj neve më shumë se sa vetvetja jon për se sa vetë ne për veten tonë. Ka se pejgamberi sa është ai i cili po na ka mësuar rrugën e shpëtimit. Prandaj spari do të më lut për pejgamberin. Pastaj na ka mësuar që më lut për veten tonë, po më veçu veten tonë me lutja assalamu alejna, për arsye se do thot gjëja më e rëndësishme me cilët i kushton rëndësi njeriu është do thot spari më lut për veten tënde, që kanë edhe hadithe tjera që spari më fillu me lutje për veten tonë, pastaj për të tjerët. E pastaj pra pejgamberi na ka vënë që mi përfshi me këtë lutje pra me selam krejt robërit e mirë të Allahut subhanahu wa taala. Pra këto përmes saj pejgamberi po na gjithashtu po na mëson që vazhdon pra këtë dietare sharrën, që në lutjet tona mos mu tregu pra egoist mu lut vetëm për veten tonë, po do të mi përfshi edhe pjesën tjetër të besimtarëve. Po lutja jon do të mi përfshi edhe ata. Pastaj thot ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut, edhe dëshmoj se Muhamedi është robi dhe i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam. Pra këto njeriu kur e thot këtë lutje e thot pra shahadetin, siç e dim, dëshmin se Allah subhanahu wa taala është i vetmi i cili i takon për adhurimi, i vetmi i cili meriton adhurimin, është i vetmi do thotë që i takon njëshmëria dhe njësimi me adhurimet dhe lutjet tona. Po ashtu, pra dëshmojnë që i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob me cilë do hum robi i Allahut, edhe që Allah e ka veçuar me shpallje, me mesazh. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çështë më lart është rob që nuk lejohet të adhurohet, ka se është rob i Allahut subhanahu wa taala. Edhe është i dërguar, cilët ne duhet të mbidhemi dhe ta pasojmë. Pastaj, pas teshehudit, siç e dim, legjësohet për muslimanin me dërgu salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pa këto janë të njohura si salavat ose salat ibrahimia. Edhe për këtyre salavate kanë ardhur hadithe të shumta. Për tyne është ajo që është e njohur, cilën secili prej nesh pa e themi në namazin tonë, që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi prej Abdurrahman ibn Abi Leila, i cili thot: "Laqiyani Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu, فقال ألا أهدي لك هدية سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم." Thot një ditë më takoi Ka'b ibn Ujra, edhe më tha dëshiron të adhuroj, pra të jepi një dhurat, cilën e kam marrë edhe kam dëgjuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu bala fahdiha li. Qëse se ma jep këtë dhurat. Fa qala sa'alna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qulna ya Rasulullah kayfa as-salatu alaykum ahla al-bayt fa inna Allah qad 'allamana kayfa nusallim. Thot të kam pyetur dërguar Allahut e kemi thonë: o i dërguar i Allahut, si dërgojmë salavate për juve edhe familjen tonë, nga se thot Allahu na ka mësuar neve se si me dërgu selam. Pra selami është teshehud, që thamë më lart. Atëherë më ka thonë kulu, thuani Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. O Allah, dërgo salavate për Muhammedin dhe familjen e Muhammedit, siç ke dërguar salavate për Ibrahimin dhe familjen e Ibrahimit. Vërtet e i lavdruar dhe i madhruar. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. O Allah, bekoje Muhammedin dhe familjen e Muhammedit ashtu siç e ke bekuar Ibrahimin dhe familjen e Ibrahimit, vërtet e je i lavdruar dhe i madhruar. Po ashtu në dy sajete është transmetuar prej Ebu Humeid Sa'idi radiallahu anhu, i cili thot:
për sahabët tregon që e kanë pyet kanë ja Rasulullah kayfa nusalli alayk, o i dërguar Allah, si të dërgojmë salavate për ty. Fa qala qulu Allahumma salli ala Muhammedin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Po kjo është në formë tjetër. Ka thonë o Allah dërgoj salavate për Muhammedin, për gratë e tij edhe pasardhësit e tij. Kema sallaita ala ali Ibrahim, ashtu siç ke dërguar salavate për familjen e Ibrahimit. Wa barik ala Muhammedin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Edhe bekoja Muhammedin gratë e tij, pa bashkëtorët e tij dhe pasardhësit e tij. Kema barakta ala ali Ibrahim, ashtu siç ke bekuar familjen e Ibrahimit, innaka hamidun majid. Për këti hadithi, s'pari përfitojmë për fjalës të Ka'bit, i cili ka thonë për Abdurrahman ibn Abi Lejlës që a dëshiron të adhuroj një dhurat që kam dëgju për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo na tregon se s'është kujdes të madh i tregonin sahabët, pra selefi, për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa shumë i gëzoheshin, do thotë dijes apo diturisë rreth sunetit të pejgamberit. Sa që këta e kanë llogarit prej dhuratave dhe gjërave më të çmueshme dhe më të vlefshme. Pra, këtë dhurat që aja ka dhuru, hata që shëpa Abdurrahman ibn Lejla ju ka gëzu shumë, edhe është kënaq, e ka kënaq për veshën e zemrën e tij kur i ka dëgju këto fjalë prej që janë transmetuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe kanë përshëndet ose kanë urun njëri tjetrin kur i kanë shkëmbyer mes tyre dhurata të këtilla, pra hadithe apo sunete për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çka do thotë që Allahu më dërgu salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Këto dietar kanë mendime ndryshme, disa kanë thonë për qëllim është mëshira, do që Allahu më mëshiru. Pastaj disa kanë thonë që Allahu më fal. Disa tjerë kanë thonë për qëllim është që Allahu më nderu dhe më respektu, po më madhru, po në jetën e kësaj bote. Pastaj do thotë e ke ngrit lart çështjen e tij, emrin e tij, pozitën e tij, pastaj fenë e tij. Po disa do kusë në botën tjetër është duke ia dhënë pra shefatin, ndërmjetësimin siç dihet. E kështu më radh, pra pe aty në gjëra me cilat do ta veçoj Allahun botën tjetër pejgamberin sa. E disa dietar kanë thonë për qëllim është që edhe kjo është inshallah mendim më i saktë, që është transmetuar për dietarët e selefëve që Allahu me lavdru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam tek banorët e qiellit, po tek melekët. Allahu me lavdru me përmend emrin e pejgamberit dhe me lavdru ato në shoqërinë e lartë. Po atje Allahu me lavdru dhe me respektu. Kur themi Allahumma salli ala Muhammed, ne lutim Allahun subhanahu wa taala. Prandaj Allahu kur thot inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Vërtet Allahu dhe melekët e tij dërgojnë salavate për pejgamberin. Ja ju alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ju që keni besuar edhe ju dërgoni salavate dhe selam për to. Pra tash salavate e Allah subhanahu taala për pejgamberin e kuptuam çka është. Mirë, po çka do thot kur ne themi Allahumma salli ose melekt kur dërgojnë salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kjo është me kërku prej Allahut që me dërgu salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po qëllimi është me kërku prej Allahut, do thot me shtu sa më shumë lavdatat ose lavdrimet edhe përmendjen për të mirë të emrit pejgamberit sallallahu tek banorët e qiellit. Jo me kërku pra origjinën ose bazën e salavatit, nga se Allah vetë dërgon salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shepom pi ajetet. Mirë, po ne kur i themi Allah dërgon salavate për qëllim është shtoj këto salavate, pra shtoj këto lavdata ose me përmend emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam te banorët e qiellit e kështu me radhë. Kurse kush është familja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që themi këto Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Edhe mbi familjen e pejgamberit, këto dietarët kanë dhënë mendime ndryshme. Disa kanë thonë për qëllim janë krejt familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilët e kanë ndaluar me marr sadakon. Kush e din kush janë ata pi familjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e kanë ndaluar me marr sadakon? Që do arritën familja e pejgamberit që e kanë ndaluar me marr sadakon. Nështë për një familje të një, e për tjetërën, inshallah dhe në për tjetërën. Jo, kjo është më e përgjithshme. Kur themi familja pejgamberit që e kanë ndaluar me marr sadakon, janë më të përgjithshme se sa, më shumë, po kjo përfshin më shumë se sa gratë dhe familje. Këta janë dy familje, janë Banu Hashim
bijtë e Hashimit edhe Banu Abdul Muttalib. Edhe bijtë edhe Banu Muttalib, edhe bijtë e Muttalibit. Domthon këta pasardhë që vinë për këtyre dyve janë llogaritën, do thonë për familjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që e kanë ndaluar me marr sadakon. E disa dietarë kanë thonë kur themi Allah dërgoi salavate për Muhamedit dhe për familjen e tij përfshin këtë. Disa tjerë kanë thonë për qëllim janë gratë edhe pasardhës e pejgamberit. Sa çu rrefom hadithin që e lexuam më lart. Thonë që disa format e salavate kanë ardhur për gratë edhe pasardhës që kanë ardhur për gravat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E disa dietarë kanë thonë për qëllim janë, kur themi pra familja janë për qëllim janë besimtar për familjes të pejgamberit. Se ka pi tyne që janë jo besimtar, siç e dim, ata nuk janë, edhe pse janë, do thot prej gjakut familje pejgamberit, mirë po fetarisht nuk llogariten tafën pejgamberit sallallahu po familjet. Disa dietarë kanë thonë fjala ali përfshin këtë pasues dhe ndjekës të pejgamberit sallallahu. Pra këtë ummeti i pejgamberit sallallahu që e kanë ndjekë dhe kanë pasur fen e tij janë al. Prandaj kur themi Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, për qëllim është që lutem Allahun me çu salavate për këtë musliman që e pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ja disa dietarë kanë thonë për qëllim janë besimtarët e devotshëm, besimtarët e mirë në mesin e muslimanëve, Allah subhanahu wa taala din më mirë. Pastaj kur themi Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, Allah bekoje Muhammedin edhe familjen e Muhammedit ose pasuesit e Muhammedit, sipas një pikë kuptime që thamë më lart. Po lutemi që Allahu më dhon bereqet. Çfarë do thot bereqet? Bereqet është më shtu, më zhvillu, më rrit diçka dhe më shtu. Prandaj fjala kur themi Allahumma barik arabisht pra quhet tebrik, që ti lutesh që Allahu më dhon aty në bekime, do thotë më dhon bereqete edhe më ushtu ato. Pra me ato të mirat me pas bereqet aty, më mbet edhe me kanë vazhdueshme edhe do thonë çdo herë më shku duke ushtu. Prandaj në arabisht themi barakallahu fihi ose barakallahu alayhi ose barakallahu lahu ose barakahu Allah, kështu më radh. Kjo është lutje, kur lutemi për tjetrën është që Allahu më dhon atij pi hajrit, pi mirësive të tij, edhe më vazhdu ato të mira. Plus do thotë më ashtu edhe më shumë fish. Pastaj pas salavateve pra legjësohet për muslimanin që me zgjedh prej lutjeve dhe duave që i pëlqejnë më shumë. Po muslimani do të me lutë Allahun subhanahu wa taala para se me dhon selam. Edhe për lutjet që thuhen në këtë vend, pra para selamit kanë ardhur lloje ndryshme të lutjeve në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është po çështja është e preferuar mustahab që muslimani po mes teshehudit edhe pas salavateve edhe selamit me shtu sa më shumë për lutjeve. E mas miti pra është me thana të lutje që në transmetu në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po edhe nëse lutet me lutje tjera që nuk ka gjëra ndalume në ato lutje, nuk ka të keqe. Po lejohet më lutë edhe me lutje që nuk transmetu, nuk janë prej sunetit ose që transmetuar në sunetin e pejgamberit sa mirë, po më së miri është më përmbajt aty në lutje që kanë ardhur në sunet. Po në hadithin e Abdullah ibn Mesudit që e lexuam më lart që u transmetuat te dy sahihat, pasi që pejgamberi ja ka mësuar teshehudin, në fund i ka thonë thumma liyatakhayyar min ad-du'a a'jabahu ilayhi fayad'u. Pastaj le të zgjedh prej duave ato që i pëlqejnë më shumë. Edhe le të lutë Allahun subhanahu wa taala. Në transmetimin e Muslimit ka thonë thumma yatakhayyar min al-mas'alati ma sha. Pastaj le të zgjedh prej duave ato që dëshiron. Inshallah do t'i përmendim ose do t'i lexojmë disa prej këtyre duave që janë transmetuar, që do të thuhen në këtë vend. Në dy sahihat prej Abu Hurairës transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Idha tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'." Kur dikush prej juve thot teshehudin, pra edhe salavatet që e pa më lart, atëherë le të kërkojmë mbrojtje te Allahu prej katër gjëra. Yaqul Allahumma inni a'udhu bika min 'adhabi jahannam. Pra le të thot: "O Allah, kërkoj mbrojtje te ti prej dënimit të xhehenamit. Wa min 'adhabi al-qabr, dhe prej dënimit të varrit. Wa min fitnati al-mahya wal-mamat, dhe prej fitnes të jetës edhe të vdekjes. Wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal, edhe prej të keqes sherrit të sprovës së Mesihut të rrejshëm." Disa prej dietarëve kanë mendimin që kjo lutje është obligim të thuhet.
pas salavat apo para selamit. Për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë këto në formë turnit. Falyasta'id billah, le të kërkojmë mbrojtje te Allahu. Po kushdo që e përfundon teshehudin, le të kërkojmë mbrojtje te Allahu për këtyre katër gjëra. Kurse xhumhuri apo pjesa dërmuese dietare kanë mendimin që kjo lutje është e preferuar. Po është e pëlqyeshme dhe nuk është obligim të thuhet para selamit. Këtu spore po e shohim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kërkuar mbrojtje te Allahu prej dënimit të xhehenamit. Dhe dietarët thonë që arsyeja për këto është se dënimi i xhehenamit ajo është dënimi i fundit që pas ti do thot ka vetëm shkatërrim edhe dënim të përjetshëm. Për këtë arsye, thot pejgamberi spore ka përmend këto, nga se njeriu nëse do thot gjykohet për to që me shkuën në xhehenam, atëherë kjo është do thot ai dënimi më i madh. Nuk ka dënim tjetër pas kësaj. Pra s'ka ose s'ka shmëria e dënimit edhe ndeshkimit. Prandaj pejgamberi spori ka kërkuar mbrojtje te Allahu për këtij dënimit. Pra dënimi i xhehenamit, e xhehenami siç e dim xhehenam është për emrave të zjarrit që Allah subhanahu taala ka përgatitur për jo besimtarët në ditën e Kiametit. Edhe u shuaj xhehenam për arsye se është i gjohmit, pra që ka kuptimin ka rësirë aty. Pra ka rësirë të madhe në xhehenam. Për këtë arsye është shuaj gjohm sipas një kuptimi që e ka dhënë dieton. Xhehenam. Pastaj thotë wa min adhabil qabr, dhe për dënimit të varrit. Pra për dënimet e varrit kemi fol në derset tona të tjera, tonë akide wasitije, kemi përmend lloje të ndryshme që janë në varr me të cilat do të thotë Allah i dënon disa prej njerëzve. Qofshin jo besimtar, po qofshin edhe besimtar që kanë vdekur si gjunaçar dhe mëkatar pa u penduar për aty në mëkate. Prandaj kjo na tregon se dënimi i varrit është i vërtetë, është hak edhe do ndodh gjithsesi, nga se pejgamberi son po na mëson e madje po na urdhon që me kërkuar mbrojtje te Allah prej tij. Po përdesa ne do të kërkojmë mbrojtje te Allah prej tij, kjo tregon se dënimi i varrit është i vërtetë, edhe patjetër do të ndodhë. Dhe kur kërkojmë mbrojtje te Allah subhanahu taala për dënimin e xhehenamit dhe dënimin e varrit, atëherë njëkohësisht kjo është me kërkuar mbrojtje te Allah subhanahu taala prej shkaqeve dhe rrugëve që sjellin si rezultat dënimin e xhehenamit apo dënimin e varrit. Wa min fitnatil mahya wal mamat, dhe për fitnes, provës të jetës dhe vdekjes. Pra për qëllim është me kërkuar mbrojtje te Allah subhanahu taala për gjitha sprovave në këtë botë dhe në botën tjetër. Po sprova në këtë botë është për qëllim gjitha ato sprova që e dëmtojnë spari fen tonë. Po kërkon mbrojtje te Allah për sprovave fitnes së jetë, fitnat apo sprova që e dëmtojnë fen tonë, apo e dëmtojnë dunjan tonë, jetën tonë, trupin tonë, shëndetin tonë e kështu me radhë. Kurse sprova e vdekjes, po për qëllim janë vështirësitë që njeriu i përjeton në agoninë e vdekjes. Po kërkon mbrojtje te Allah subhanahu taala që ato vështirësi mos më kanë sprovë aty profit në që me deviju prej fesë të Allahut subhanahu taala. Po ajo është ato janë momente shumë të vështira. Ka mundësi që njeriu në ato momente do të më ardhë shejtani mi bot sytja dhe me deviju prej fesë të Allahut. Po me kërkuar mbrojtje te Allah, me mbroj për këtyre fitnave, pra sprova në momentet e vdekjes, pra në agoninë e vdekjes, ato vështirësi që i përjeton njeriu, dhe gjitha ato tmerret apo vështirësitë dhe frikat që pasojnë pas vdekjes, do thotë derisa njeriu përfundon në xhenet apo në xhenem. Wa min fitnatil mesihid dajjal ose min sharri fitnatil mesihid dajjal, pra kërkon mbrojtje te Allah prej fitnes provës së mesihut të rrejshëm. Po siç e dim, mesihu i rrejshëm apo dajjalli është burimi edhe origjina e kufrit edhe dalaletit humbjes. Pra është burim edhe origjina e gjitha shumë prej fitneve me të cilat do të ballafaqohen njerëz kur do të dalë dajjalli në fund kohës, pra para kiametit. Pra dajjalli është një prej shenjave të mëdha të kiametit. Pse u quajt dajjalli mesih? Mesihi dajjal, mesihi i rrejshëm. Qëllimi është u quajt mesih nga se fjala mesih do thot fshirje. Do thonë disa dietar ka thonë për arsye se njërin prej syve ka të fshirë, do thot nuk e ka hiç të zhdukt. E kjo është që shkon në hadithe, do thonë që dajjalli është në syrin e djathtë e ka nuk e ka fare ose e ka të fshirë, do thonë nuk sheh me të. Ose disa dietar ka thonë mesih është për arsye se ai e fshin pra prek shumicën e tokës, shëtit ose shkon në çdo pjesë të tokës, siç përveç në Mekë dhe në Medinë edhe në kodrën e Turit që nuk ka mundësi me hyjat.
Po ashtu do Mesihi Dejjal është për me dallu prej Mesihit vërtet që është Isa alayhis salam. Prandaj do shujt Dejjal, fjala Dejjal është marrë prej fjalës Dejjal, që në gjuhën arabe është për qëllim gënjeshtra e madhe. Edhe siç e dim, sprova e Dejjalit është sprova më të madhe që i godet njerëzimin. Por Allah pejgamberi ka nuk ka sprova më të madhe që me cilën do të ballafaqohen njerëzimi prej kur kriju Ademi alayhis salam deri në kiamet se sa fitnja apo sprova e Dejjalit. Prandaj nuk ka pejgamber që Allah ka dërguar te populli të ndonjë prej popujve, veç se ka paralajmëruar popullin e tij prej fitnës së Dejjalit. Mirë, po më së miri që e ka përshkruar në detaje fitnën e tij dhe vetë Dejjalin është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nga se pa dyshim që Dejjali ka më dalë në këtë umet, në umetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj në dy sahihet është transmetuar pe Aishës radhiyallahu anha, e cila tregon thotë ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi as-salah Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wa fitnati al-mamat. Kjo do thotë është parafrasisht e njëjtë me atë lutjen që e thamë më lart. Mirë, po në fund këtë dua ashtu thotë Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghrem. O Allah, kërkoj mbrojtje te ti prej mëkateve. Pra ma'tham janë gjitha mëkatet apo gjunahet që i vepron njeriu. Po gjërat, veprat me të cilat i mëkaton Allahu subhanahu wa taala. Ma'tham i përfshin gjitha këto. Po ashtu do thotë edhe shkaqet për meselave të i bën gjuna Allahut. Po kërkon mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala me trujt për tyne. Kurse al-maghrem është për qëllim ato që e ka për detyrë njeriu me kthy. Mja kthy tjetrit. Po qoftë për shkak se ka bë padrejsi ndaj tij, apo për shkak se e ka hang ndaj tij borxh apo diçka tjetër, po kërkon mbrojtje te Allah subhanahu wa taala që mos me armë këtë gjendje që ti me pas hak ose tjerë me pas hak ndaj teje që ti duhet më kthy. Prandaj kur kërkojmë mbrojtje te Allah subhanahu wa taala prej mëthëm, pra prej mëkateve, kjo është me kërkuar mbrojtje te Allah prej gjëra me cilat e shkelim hakun drejtën e Allahut subhanahu wa taala. Kurse maghrem, pra këtu kemi sinjale apo shenjë që me kërkuar mbrojtje te Allah subhanahu wa taala prej gjërave që na shtyjnë ose rezultojnë me shkel hakun apo drejtën e njerëzve, krijesave. Prandaj një prej sahabëve ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ma akthara ma tasta'idhu min al-maghrem. Sa shumë po kërkon mbrojtje prej kësaj maghrem, po pi borxheve që me pas hak tjetër ndaj teje kështu më radh. Qala inna ar-rajula idha gharim, njeriu kur vjen këtë gjendje, po që dohet me ja kthy hakun drejtën tjerëve, haddatha fa kadhab, kur flet gënjen. Wa wa'ada fa akhlaf, dhe kur premton e shkel premtimin. Çish është rasti me shumë prej atyre që i kanë borxh tjerëve. Pe lutjet e tjera që transmeton këtë hadith është lutja që ka ardhur te Muslimi në sahin e tij pra Ali ibn Abi Talibit radhiyallahu anhu. Po hadithi është i gjatë. Mirë, po mes tjera thotë ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana min akhir ma yaqulu bayna at-teshehud wa at-taslim. Që lutjet më të fundit ose lutja e fundit që e thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose pe më të mbrëmave që i thoshte mes teshehudit dhe selamit ka qenë Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. O Allah më fal mëkatet e kaluara dhe të ardhmen. Wa ma asrartu wa ma alant, ato që i bëj fshehtas dhe haptas, wa ma asraftu dhe ato në cilat e teproj. Wa ma anta a'lamu bihi minni, dhe ato që ti di më mirë se sa unë. Anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru, la ilaha illa anta. Po kur themi Allahumma ighfir li ma qaddamtu, Allah më fal ato të kaluarat, pra për qëllim lëshimet, mëkatet, gjunahet, gjërat, do thotë ku kemi tregu neglizhencë e kështu me radhë të kaluarën. Wa ma akhartu, ato që do ndodhin të ardhmen, në kohën e ardhshme. Po kërkon falje te Allah subhanahu wa taala që me trujt për tyne dhe me të fal, do thotë me mbrojt për të këqijave tyne. Wa ma asrartu wa ma alant, ato që i kanë bëf haptazi, fshehtazi dhe haptazi. Pra asrartu është ajo që e bën njeriu në fshehtësi. Wa alantu është ajo që e bën haptas. Wa ma asraftu, ato që mëkate ku e kam tepru, pa i kam shkel kufit. Qëllimi është kur njeriu bën mëkate, qofshin mëkate, do thonë me cilat i bën padrejtësi vetes tij, po e tepron edhe i bën padrejtësi vetes tij, ose mëkate ku i bën padrejtësi tjerëve. Antel muqaddimu, te je ai që e çon tjetrin përpara, po qëllimi është kënd dëshiron të jep sukses, dhe e ndihmon edhe mundson me bë vepra të mira, të sakta dhe korrekte.
Wa anta al-muakhiru, ti është ti ai që e lën tjetrin mbrapa, po kënd dëshiron ti e privon, nuk e ndihmon, edhe e braktis, pra nuk jep sukses në veprat e mira. La ilaha illa anta, nuk ka të adhuruar meritor përveç ti. Për lutjeve tjera që transmetu, që do të thonë këtë vend është hadithi, lutja që transmetuar te Abu Dawud ibn Majah, edhe të tjerë për Ebu Salihit, ai transmeton për njërit për shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilën e ka pyet pejgamberi sa, dhe ka thonë, pa e ka pyet për një për shokëve të tij, dhe i ka thonë kayfa taqulu fi salah, çfarë thua në namaz? Qala teshehud wa yaqulu Allahumma inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika min an-nar. Ka thonë mbas të kryej shahadetin, teshehudin thon, o Allah, unë kërkoj prej teje xhenetin, edhe kërkoj prej teje të më mbrosh prej zjarrit. Pastaj ka thonë amma inni la uhsinu dandanataka wa la dandana Muadh. Ka thonë unë nuk di mu lut mirë ashtu që është lutën e te dhe Muadhi. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hawlaha nudandin. Rreth tyre gjërave edhe ne lutemi. Po qëllimi është me arrit xhenetin dhe me na mbrojt Allahu subhanahu wa taala prej zjarrit. Po fjala dandana në gjuhën arabe është ato fjalë që i thot njeriu, do thot me zot tolt, me ton tolt, tonë që dëgjohet zëri, mirë po nuk kuptohet çka do të thonë. Prandaj kë ka thonë pejgamberi se ka thonë edhe na, do thot qëllimi jonë aty në lutje është me kërku pe Allah xhenetin e më na mbrojt prej zjarrit. Prandaj edhe kjo lutje më thonë në këtë vend nuk ka të keqe. Kanë ardhur disa prej haditheve, pra në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në cilat tregohet se janë disa lutje që thuhen namaz, mirë po nuk është sqaruar aty vendi ku thuhen namaz. Mirë po pa dyshim që më parsore është që këto lutje të thuhen në dy vende, ose në sejdë, ose pas teshehudit. Nga se çështë e kena pa për këtyre dersave, për sunetit është që njeriu sa më shumë e shtu lutjen në këto dy vende. Pra në sejdë ose do thot para selamit. Për këtyre lutje është hadithi i cilin e transmeton Buhariu dhe Muslimi prej Abu Bekrit Siddiqut radhiyallahu anhu, i cili në ditë i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam allimni du'an ad'u bihi fi salati, ma mësoni lutje me cilën e lut Allahun në namaz. Qala qul, atar për nësëm kam thuaj, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira. O Allahun i kam bë padrejsi vetes time shumë, pra me gjuna me mëkate. Wa la yaghfiru dhunuba illa anta, këto mëkate nuk i fal as kush tjetër përveç teje. Faghfir li maghfiratan min indik warhamni, prandaj më fal me falje prej teje, edhe më mëshiro, innaka antal ghafurur rahim, nga se ti je falës i madh dhe mëshirploti. Për këtyre lutjeve është edhe hadithi që transmetohet te Nasaiu prej Ata ibn Sa'ib. Ai transmeton prej babës tij, i cili thot salla bina Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu salatan fa awjaza fiha fa qala lahu ba'd al-qawm laqad khaffafta aw awjazta as-salat. Thot një ditë Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu u fal me neve, pa na fali namazin se imam, edhe e fali shkurt namazin. Edhe disa prej atyre që ishin pa prezent i thanë e shkurtove shumë namazin. Po për dallim prej gjendjes muslimanëve sot, cilët nëse dikush ja u zgjat namazin në kohën, ata ka thonë e shkurtove namazin shumë. Pastaj ka thonë edhe dihet domthonjë që sahabët nuk kanë shkurtuar namazin aq shumë siç e shkurtojnë, do thonë në disa prej xhamive tona. فقال أما على ذلك فقد دعوت فيها بدعوات سمعتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fata pse e kam fal kështu shkurt, mirë po në këtë namaz jam lut me disa lutje që i kam dëgjuar pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra lutje për mbledhse. Thot falamma qama tabi'ahu rajulun min al-qawm. Kur u ngret edhe shkoi, thot një njeri e pasoi edhe ndjeki. E kë do thot ataja, thot huwa abi, ai është ai që i ka shumë rapo është baba im. Ghayra annahu kana nafsi mir, po këtu se ka përmend që ai ka qenë që e ka pasu edhe ka dosh me pyet se cila është kjo lutje. Po kjo ka dosh tu ka tregon se sa të sinqert kanë qenë sahabët në veprat e tyre. Fasalahu an ad-du'a thumma jaa fa akhbara bihi al-qawm. Atëre ka pyet cila është kjo dua, Amr ibn Asiri ka tregu, pastaj është kthy, thotë ai ka tregu atyre që ishin prezant. Thotë ajo ka qenë Allahumma bi ilmika al-ghaib, o Allah me dijen tone për të fshehtën, wa kudratika ala al-khalq, edhe fuqinë tone që e ke mbi krijesat e tua.
Ahyini ma alimta al-hayata khayran li. Më jep jetë për aq sa e din që jeta është më mirë për mua. Wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. Dhe më merr shpirtin kur e din që vdekja është më mirë për mua. Allahumma wa as'aluka khashyata fi al-ghaybi wash-shahada. O Allah, kërkoj prej teje që të kem frikë ty kur të jam vetëm edhe në publik. Wa as'aluka kalimat al-haqqi fi ar-ridha wal-ghadab. Kërkoj prej teje që ta them të vërtetën kur jam i gëzueshëm edhe kur jam i zemëruar. Was'aluka al-qasda fi al-faqri wal-ghina. Dhe kërkoj prej teje që të jem mesatar kur jam i varfër edhe kur jam i pasur, pra gjatë varfërisë dhe pasurisë. Was'aluka na'iman la yanfad. Kërkoj prej teje begati e cila nuk përfundon kurrë. Was'aluka qurrata 'ayni la tanqati. Dhe kërkoj prej teje kënaqësinë e syve, pra kënaqësinë e shpirtit dhe syve që nuk shputet kurrë. Was'aluka ar-ridha ba'da al-qada. Dhe kërkoj prej teje që të jemi kënaqur pas qadas, pra pas kaderit dhe caktimit. Was'aluka barda al-'ayshi ba'da al-maut. Edhe kërkoj prej teje që të kemi jetë të mirë pas vdekjes. Was'aluka ladhata an-nadhir ila wajhik wa shawqa ila liqa'ik. Edhe kërkoj prej teje kënaqësinë e shikimit në fytyrën tënde dhe përmallimin në takimin me ty. Fi ghayri ad-darra mudirra wala fitnatin mudilla. Dhe kjo mos jetë shkak ndonjë fatkeqësi që më godet apo ndonjë sprov fitnë që më devijon dhe më shpang për rrugës drejt. Allahumma zayyinna bi zinati al-iman waj'alna hudatan muhtadin. O Allah, na zbukuro me stolisin apo bukurinë e imanit edhe na bëj të udhëzuar edhe udhëzues. Pa për shkak që vërtet kjo është hadith madhështor që është transmetuar dhe është vërtetuar pe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që përfshin po shumë dobi dhe gjëra dobi prurse për besimtarin. Ibn Hajeri, Allahu mëshiroft, e ka shkruar në libër të veçantë ku e shpjegon këtë hadith. Pra i shpjegon kuptimet, domethëniet e tij. E vërtet libri i tij është, do thotë, shumë i dobishëm. E na inshallah do ta shpjegojmë këtë hadith ose këtë lutje edhe disa kuptime dhe domethënie të tij në mënyrë të shkurtë për mbledhse. Në mënyrë që kjo shpjegim ose përkthim me qenë për neve, pra si ndihmues, me na ndihmu që do thonë me ditë kuptimin domethënie e tij dhe të jemi pra praktikues të vazhdueshëm të kësaj lutje dhe kësaj duaje, nga se vërtet çysh e pam, kjo është një hadith madhështor që na sjell dobi të shumta. Po gjëra që përfitojmë këtë botë dhe në botën tjetër dhe përfshin pra kuptime dhe domethënie të larta, të cilat janë ndërlidhura me akiden, pra besimin e njeriut, me adhurimin edhe me moralin sjelljen. Prandaj pra besimtari ose muslimani përfiton prej këtyre lutjeve të bereqetshme të bekuara pejgamberi sa atëherë kur i din kuptimet edhe domethëniet e tyre. Po i kupton ato mirë, çfarë qëllimi ose çfarë kuptime edhe domethënie kanë këto hadithe, pastaj do thotë detyron veten e tij edhe punon në drejtim, pra i jep maksimumin e tij, përpjekjet e tij që mi realizojnë në jetën e tij përditshme. Këto e pam pra spari që pejgamberi sa tha Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalq ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. O Allah, me dijen tonë të ghaibit edhe forcën, fuqinë tonë që ke për mbi krijesat, më jep jetë për aq sa e din që jeta është hajër, është mirë për mua, edhe ma merr shpirtin atë kur e din që vdekja është më hajër, më mirë për mua. Po këtu po e shohim se robi pa besimtari gjitha çështjet e tij ja dorëzon edhe ja beson Allahu subhanahu wa taala. Edhe kërkon që Allahu me zgjedh për të atë çka është më e mira për besimtarin në të gjitha gjendjet e tij. Prandaj e pam se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtu ka kërkuar afrim te wasul te Allah subhanahu wa taala, spari me dijen e Allah subhanahu wa taala, dijen e tij gjithëpërfshirëse, po që ka përfshirë çdo gjë. Dhe që Allahu subhanahu wa taala pra i din gjërat që janë dukshme dhe të padukshme, ato që janë pra të jashtme dhe ato që janë brendshme. Po pra Allahu subhanahu wa taala janë njëjtë, sikur ato që janë dukshme, sikur ato që janë padukshme, gjitha i din Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu pejgamberi këtu po kërkon të usul me fuqinë e Allahu subhanahu wa taala. Fuqi e cila do thotë ka dëpërtuar dhe ka shkuar te çdo krijesë Allahu subhanahu wa taala, pra ka përfshi gjitha krijesat e tij. Prandaj askush nuk ka mundësi me kthy mbrapsht apo me refuzu atë që ka caktuar edhe që ka gjykuar Allahu subhanahu wa taala, ka vendosur me ndodh. Ajo që është e ditur është se robi nuk e din përfundimin edhe fundin e veprave dhe çështjeve të tij.
Pra këto e din vetëm Allah subhanahu wa taala. Mirë po megjithatë, duke bashkangjitur kësaj është edhe njeriu gjithashtu nuk ka mundësi me arrit me realizu gjërat e dobishme që janë për të, gjërat e mira apo mi largu ato që janë dëmshme, përveç nëse Allah subhanahu wa taala ndihmon edhe ja leson edhe përkron këtë drejtim. Prandaj këtu bëhet shohim që nevoja e robit për Allah subhanahu wa taala është e domosdoshme. Pa robi gjithmonë ka nevojë në çdo lëvizje e tij. Edhe atëherë kur do thonë hap edhe mbyll syrin e tij, ka nevojë domosdoshme për Allah subhanahu wa taala është i cili është i gjithdijshëm dhe i gjithfuqishëm. Po me lut Allahun që ai më ndihmu edhe më ia përmirësoj gjitha çështjet në për cilat ka lënë njeriu. Edhe me zgjedh për to pra atë që është më e mira kudo që është ai. Por këto e pam që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam luti Allahun që më jep jetë për aq sa e din që jeta është më hajër, më mirë për ne. Na nuk e dina, a është më mirë për neve me jetu apo me vdek. Këto e din Allah subhanahu wa taala. Prandaj do ta lutim Allahun që më na jep jetë për aq sa jeta është më hajër për neve, edhe më na marr shpirtin atëherë kur vdekja është më hajër për neve. Prandaj ka në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sunet që është e ndaluar njeriu me shpresu edhe me dëshiru vdekjen. Për shkak ndonjë fatkeqësie që i ka ndodhur dhe ka dëmtu. Pse do thotë është ndaluar nga se njeriu nuk e din tarmën, nuk e din çfarë përfundimi ose çfarë fundi, çfarë do të vjen pas asaj fatkeqësie që ka godit. Dashur ajo do të është më hajër për to. Për këtë arsye në Sahihun Buhariut pejgamberi sa pa hadithin që transmetohet pejgamberi sa aty ka thonë la yatamanna ahadukum al-maut. Askush prej juve mos ta dëshiroj vdekjen. Imma muhsinan fal'alahu yazdad. Gase ose njeriu është vepër mirë, besimtari mirë që bën punë të mira dhe nëse jeton edhe pak i shton këto punë të mira. Prandaj nuk lejohet me kërku vdekjen se me dëshiroj vdekjen. Wa imma musian fal'alahu yasta'tibu. Ose është mëkatar, gjunahçar që ka hala mëkate që su pendu prej tyre. Edhe thotë ndoshta në tarmën po arrin kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala duke u larguar duke heq dorë prej këtyre mëkateve dhe prej këtyre gjunave, po duke kërkuar falje edhe duke u penduar te Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thotë was'aluka khashyataka fi al-ghaibi wa ash-shahada. Kërkoj frikën, të kem frikë ndaj teje në ghaib, pa kur jam vetëm, wa ash-shahada dhe kur jam pra në fshatësi edhe kur jam do thonë mesin e tjerëve. Pra me kërku prej Allahu subhanahu wa taala që gjithmonë me pas frikë. Pavarësisht do thotë jemi në një vend ku nuk na sheh askush, apo jemi në vend ku do thotë jemi në publik dhe të tjerë na shohin. Pra me pas frikë Allahu subhanahu wa taala me brendshmën edhe të jashtmën tonë. Prandaj ka për njerëzve që mendojnë se do thotë njeriu do të me pas frikë Allahun, po me pas frikë Allahu subhanahu wa taala më tregoj të devotshëm vetëm atëherë kur të tjerë të shohin edhe do thotë kur është në publik. Mirë po, frika e vërtet që ka vlerë dhe pozitë Allah subhanahu wa taala është kur njeriu i friksohet Allahut kur është atëherë kur është vetëm. Po atëherë kur nuk e shohin njerëzit, kur është mes brenda 4 murë dhe është i vetmuar për tjerë. Nga se kjo është ajo gjendja kur njeriu do thotë është pasyr e gjendjes së cilit prej nesh se sa ka frikë Allahut subhanahu wa taala. Po prezencën e tjerë në secili prej nesh mundet mu paraqit që është i devotshëm dhe ka frikë Allahut. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala i ka lavdruar ata besimtarë që i friksohen Allahut kur janë vetëm. Edhe thotë alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Pra surën Anbiya ajetin 49. Pra besimtarët mirë ata që i friksohen Allahut kur janë vetëm. Edhe do thotë kanë dëro dhe frikë prej ndodhjes të kiametit. Pra kanë frikë që kur ndodh kiameti pra do të kthehen te Allahu subhanahu wa taala dhe nuk e din se si do të jetë përfundimi i tyre. Po ashtu në surën Kaf në ajetin 33 thotë men khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin salim. Ai që ka frikë gjithëmshirshëm kur është vetëm, edhe te Allahu, po ata kanë Allahun me zemër të pastër, me zemër të përulur të kthyer te Allah. Pastaj pejgamberi sa më tha was'aluka kalimat al-haqq fi ar-ridha wal ghadab. Edhe kërkoj prej teje që ta them të vërtetën. Kur jam i gëzushëm, i harashëm edhe kur jam i zemruar. Po me kërku për Allah subhanahu wa taala që ne gjithmonë me thonë të vërtetën. Pavarësisht ta jemi në atë gjendje kur jemi duke kalu, do thonë një gjendje të mirë, do thonë me plot hare, gëzim, të kënaqshme, apo do thotë kur jemi të zemruar dhe të hidhur. Pra me thonë të vërtetën kur njeriu është i zemruar dhe hidhur, vërtet kjo është shumë e rëndë, shumë e vështirë për shpirtin e njeriut. Nga se zemrimi e shtyn njeriu edhe detyron që
me thonë të kundërtën e vërtetës, apo me vepru të kundërtën e drejtësisë. Allah subhanahu wa taala i ka lavdruar shumë robërit e tij, të cilët ja u falin tjerëve atëherë kur janë zemruar atë hidhur. Ja u falin tjerëve. Pra, nuk e lejojnë që zemrimi dhe hidhrimi do thotë me shtyja ata mi kalu kufit, edhe pasaj me bë pa drejtësi tjerëve. Allah subhanahu wa taala thotë wa idha ma ghadibuhum yaghfirun. Pra sura Shura në ajetin 37, besimtarët mirë janë ata që kur zemrohen ja u falin tjerëve. Ai që do thotë në vërtetën, gjithmonë e thon në vërtetën, pavarësisht a është do thonë gjendje të mirë apo kur është i zemruar dhe i hidhur, kjo tregon dhe është argument provë dëshmi që imani i tij është shumë i fortë. Dhe që ai ka arrin me zotru veten e tij, me kontrollu veten e tij. Prandaj pejgamberi sa më ka thënë lejse shedidu bi sur'a. Nuk është i fortë ai që arrin me mund tjetrin kur do thotë përlahet me tjerë. Innama shedidu alladhi yamliku nafsuhu 'inda al-ghadab. Besimtar, njeriu i fortë, besimtari i fortë është ai i cili e kontrollon e mban veten e tij kur zemrohet. Kjo është në hadithin që e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Pastaj pejgamberi sa thotë was'aluka al-qasd fi al-faqr wal-ghina. Dhe kërkoj mbi te mesatarën në varfëri dhe në pasuri. Po që e lut Allahun që të jemi të mesëm, me ndjek rrugën e mesme, po të jemi mesatar, pavarësisht a jemi në gjendje kur jemi të varfër apo kur jemi në mirëqenie dhe kemi pasuri. Po nëse jemi të varfër, atëherë nuk do të njeriu që me shtrëngu dorën e tij, edhe me qenë dorë shtrënguar, edhe mos me dhon nga frika se mos po i harxhohet ose mos pe ik risku dhe nuk po ka më risk furnizim. Po gjithashtu do të këtë gjendje nuk do të me tepru në harxhime, edhe në shmenzime. Edhe pastaj me ngarku veten me gjëra që nuk mundesh me përballu. Pra njeriu kur është i varfër dhe pastaj harxhon shumë, atë detyrohet me kërku borxhe të tjerë ose me ndihmë të tjerë, dhe kështu do thotë ngarkon veten me gjëra të papërballueshme. Allah subhanahu wa taala në surën Isra në ajetin 29 thotë wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqika wala tabsutha kull al-bast fataq'ud maluman mahsura. Mos e bëj dorën tonë, mos po dorë shtrënguar, nëse përkthejm ajetin fjalë për fjalë vjen me lidh për qafe. Do mos më dhon hiç, mos më shtre. Wala tabsutha kull al-bast, edhe mos e shtri dorën tonë me gjithë shtrirjen, po qëllimi kon çka kanë përkthyer këtu. Po shqip dorë shpuar, po mos më mbet kur gjendor dhe më shmenzu kretat që e ki. Nga se kështu thot mbetesh i çortuar edhe i dëshpëruar. Po ashtu kur njeriu është i pasur, nuk dohet që kjo gjendje, pra mirëqenia dhe pasuria me shty ato ose me qu deri aty sa që mi kalu kufita dhe me harxhu me bosh shpenzime tepërta. Allah subhanahu wa taala surën Furqan kur i lëvdon besimtarët e i tregon cilësitë e tyre të mira. Në ajetin 67 thotë walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Janë ata cilët kur shpenzojnë edhe dhajnë as nuk janë dorë shpuar as dorë shtrënguar. Mirë po thonë janë mes këtyre dyjave, po të mesëm. Pra qawam është për qëllim që i mbahen rrugës të mesme, mesatarës. Njeriu në çdo çështje duhet që të përmbahet pra rrugës të mesme. Kjo është më e mira për besimtarin. Pastaj pejgamberi sa mulo thotë was'aluka na'ima la yanfada, kërkoj për te begati që nuk përfundon. Cila është begatia që nuk përfundon kur? Është begatia ose nimetet dhe dhuntit e xhenetit, e ahiretit. Prandaj Allah subhanahu wa taala në surën Nahl ajetin 96 thotë ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Ajo që është te ju, pra në jetën e kësaj bote dikur kalon, është kalimtare. Po harxhohet dikur, kurse ajo që është Allah është e përhershme, e amshueshme. Po ashtu në surën Sad në ajetin 54 thotë inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Kur Allah subhanahu wa taala flet për shpërblimet që jep besimtarin në xhenet, thotë kjo është furnizimi jon, rreziku që jep, ai nuk përfundon kur është i përhershëm. Was'aluka qurrata 'ayni la tanqati, kërkoj prej te kënaqësinë e syve. Pra kënaqësinë e syve për qëllim është kënaqësinë e shpirtit që nuk shkputet kur. Edhe kjo është pe të mira apo nimeteve që Allah subhanahu wa taala ja jep njerëzve. Mirë po, kapi kënaqësive të syve që ndërpritet mas një koha, kapi kënaqësive të syve që nuk është e pa ndërprer. Ati që sytë të një, pra shpirtit i dhe zemrë ti janë kënaq me jetën e kësaj bote, atër kjo është një kënaqësi që mas një kohë do ndërpritet. Pra kjo kënaqësi, kjo lumturi, kjo hare është kalimtare dhe do të përfundoj.
Megjithatë, këto kënaqësi pra që njerëzit i përjetojnë në jetën e kësaj bote janë të përzierura me frikë. Pra njerëz vazhdimisht friksohen që mos po vinë pastaj tragjedi, fatkeqësi që ja marrin këto të mira, këto nemete, apo gjithashtu do të edhe gjatë arritjes dhe përjetimit të këtyre kënaqësive to shoqërohen me gjëra që e trazojnë jetën e njeriut, po shqetësojnë e kështu me radhë. Kurse pra besimtarit nuk i kënaqen sytë dhe shpirti i tij me jetën e kësaj bote përveç atëherë kur do hanë shton dashurinë e tij ndaj Allahut, po bën vepra me cilat e shton dashurinë e tij ndaj Allahut, e përmend Allahun, edhe është i vazhdueshëm dhe i përhershëm në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Qysh ka thënë pejgamberi sa në hadithën e saktë, "Waju'ilat qurratu 'aini fi s-salah." Kënaqësia e syve të mi më është bërë në namaz. Pra pejgamberi sa atë kënaqësinë më të madhe të shpirtit, lumturinë më të madhe ka përjetuar në namaz. Prandaj kush e arrin kënaqësinë e syve në këto gjëra, pra në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala, në dhikrin përmendjen e Allahut subhanahu wa taala, atëherë ai ka arrit vërtet në kënaqësi të syve, në kënaqësi të shpirtit që nuk ndërpritet kurrë, por nuk përfundon kurrë në jetën e kësaj bote, as në jetën e varrit pra në barzakh, as në botën tjetër. Po është kënaqësi e pafundme. Pastaj pejgamberi sa tha, "Was'aluka ar-ridha ba'da al-qada", dhe kërkoj prej teje që kënaqësinë pas qadas, pas kaderit. Ka se këtu po zbulohet apo vihet në pa kënaqësia apo realiteti i kënaqësisë. Po që njeriu të ketë kënaqësi para qadas, para kaderit të Allahut, caktimit tina, kjo është që ai do të jetë i vendosur që po çdo gjë që ngodet prej Allahut subhanahu wa taala, prej sprovë kështu me radhë të ketë i kënaqur, po me atë caktim. Mirë po, kjo realizohet atëherë kur vërtet ndodh kadaja dhe kaderi caktimi. Atë vrehet se sa ti je i kënaqur me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj Beranë sa më thotë, "Was'aluka bardal 'aishi ba'da al-maut", dhe kërkoj prej teje jetën e mirë, të bukur pas vdekjes. Kjo na tregon se jeta e mirë, jeta e mrekullueshme është pas vdekjes. Kurse jeta para vdekjes, që është më lart, është jetë me plot shqetësime, me plot brenga dhe gojë. Sikur mos të kishte brengë dhe shqetësim tjetër për njeriu i cili jeton përveç se do të ballafaqohet me vdekjen, mjafton kjo si një shqetësim që do thotë trobullon ose të trazon jetën e njeriu edhe shpirtin e tij. Do të mjaftonte kjo, do thotë si shqetësim për jetën e tij. E se është puna, do thotë që njeriu gjatë jetës tij ka shumë gjëra që do thotë ja trobullojnë jetën, ja trazojnë, siç janë pra gajlet, brengat, ankthët, smundjet, pleqëria, pastaj ndarja prej dashurve të tij, të afërmëve të tij e kështu me radhë. Pastaj Beranë sa më thotë, "Was'aluka ladhata an-nadhri ila wajhika wa shawqa ila liqa'ik fi ghayri darra'in mudirra fi ghayri darra'a mudirra wala fitnatin mudilla." Kërkoj prej teje kënaqësinë e shikimit në fytyrën tonë, edhe mallin për takimin me ty. Këto pejgamberi sa mi ka bë bashk gjën më të bukur që arrin njeriu në jetën e kësaj bote, e që është për mallimi, po malli që mu taku me Allahun, edhe gjën më të bukur dhe më të mirë, më të mrekullueshme në botën tjetër, e që është shikimi në fytyrën fisnike të Allahut subhanahu wa taala. E përderisa do thotë plotësimi i krejt saj është i kushzuar që kjo mos më qenë si rezultat i ndonjë sprove, do thotë ndonjë fatkeqësie që dëmton njeriu në jetën e kësaj bote, apo ndonjë sprove që e largon prej festina, e shmang për festina, atëherë për jasëm thotë, fi ghayri darra'in mudirra, mos tjetë kjo mall për takimin me ty, ose dëshira për me shikun fytyrën tonë fisnike, mos tjetë shkak i saj në ndonjë sprovë fatkeqësi që më ka goditë dhe do thotë më ka dëmtu, apo ndonjë fitnë, sprovë në fe, ose në sprovë çfarë do qoftë, për cilës friksone që mos po devijoj edhe shmang nga për rrugës drejtë. Edhe se që dim, shikimi besimtarëve që do të shohin Zotin e tyre në ditën e Kiametit, për këto kanë teksta dhe argumente të shumta. Dhe këto nuk e mohon askush përveç atyre që janë devijuar për rrugës drejtë. Madje kjo është kënaqësia më e madhe e banorëve të xhenetit. Por nuk do të ketë kënaqësi më të lartë, më të madhe se sa shikimi në fytyrën e Allahut. Pejgamberi sa ka thënë hadithin që transmeton Muslimi, "Idha dakhala ahlul jannati al-janna", kur banorët e xhenetit hyjnë në xhenet, yaqulu Allahu tebaraka wa taala turidun shay'an azidukum, atëra Allah do të pyes, a dëshironi diçka më shumë, që ushtoj më shumë këtë mirave të xhenetit. Fa yaquluna alam tubayyid wujuhana, ata do të thonë, a nuk na zbardhë fytyrat tona.
Alam tudkhilna al-janna wa tunjina min an-nar, nuk na futën në xhenet dhe na mbrojtë na shpëtohet prej zjarrit të xhenemit. Qala fa yakshifu al-hijab, atëherë thotë Allah e largon perdën që ka mes tyre dhe mes tij dhe tyre. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila rabbihim azza wa jalla. Edhe thotë atyre nuk i është dhënë asnjë kënaqësi, asnjë shpërblim që është më i dashur për ta dhe më e madhe se sa shikimi në Zotin e tyre. Edhe në fund pejgamberi son po lutet, po thotë Allahumma zayyinna bi zinatil iman. O Allah, na zbukuro me, na stolis me bukurinë e imanit. Bukuria ose stolisa e imanit i përfshin spari stolisin apo zbukurimin e zemrës me besim dhe akide të saktë. Pastaj veprat e zemrës që janë për veprave me cilat njeriu adhuron Allahun subhanahu wa taala që janë të shumta, edhe arrin shpërblimin dhe vlerat shumta të Allahut. Pastaj do thotë përfshin zbukurimin e stolisin e gjuhës. Po duke përmend Allahun, duke lexuar Kur'an, duke urdhëruar për të mirën, ndaluar për të keqes e kështu me radhë. Për veprave që i bën njeriu e që janë për imanit me gjuhën e tij. Pastaj përfshin edhe zbukurimin e gjymtyrëve. Po përmes veprave të mira, edhe udhërimeve me të cilat afrohemi te Allahu, edhe po thon konkret wa ja'alna hudatan muhtadin, edhe bëj të udhëzuar edhe udhëzues. Po të udhëzuar në veten tonë edhe që ju udhëzojnë të tjerë. Kjo është pra grada shkalla më e lartë e besimtarit. Kur ai e din të vërtetën, po është i udhëzuar me dije, ka njohuri rreth të vërtetës, e pason këtë vërtetë edhe ja mëson të tjerëve, i udhëzon të tjerë drejt kësaj vërtete. Këtë mirë pra njeriu është i udhëzuar edhe udhëzues të tjerë, në fund ne lutim Allahu subhanahu wa taala që gjithëve na udhëzojnë rrugën e drejtë dhe na bëj për këtyre besimtarëve pra që janë të udhëzuar, edhe që i udhëzojnë të tjerë në rrugën e drejtë. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.